Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Qeveria e Maqedonisë së Veriut vendos shtimin e trupave në kuadër të KFOR-it në Kosovë. Në mbledhjen e fundit, Këshilli i Ministrave ra dakord për dërgimin edhe të 35 ushtarëve të tjerë. Në këtë mënyrë, Republika e Maqedonisë së Veriut është e pranishme në Republikën Fqinje me rreth 101 pjesëtar të ushtrisë. Siç është bërë ditur në faqen e qeverisë së Maqedonisë së Veriut, vendimi është marrë në bazë të rekomandimeve të përfaqësuesve të lartë ushtarak në NATO dhe konkluzioneve të arritura në mbledhjen e shefave të shtabit përgjithshëm të vendeve anëtare të nismës së bashkëpunimit me qëllim forcimin e sigurisë në Republikën e Kosovës. Bashkimi Demokratik për Integrim paralajmëron një dështim të mundshëm të miratimit të ndryshimeve kushtetuese. Deputetja e BDI-s Arta Bilalli Zendeli është e mendimit se rreziku i bllokimit të integrimit përmes mosmiratimit të ndryshimeve kushtetuese do të mund të përdorej prej opozitës në betejën për zgjedhjet të ardhshme parlamentare. Në intervistë për TV21, deputetja e BDI-s tha se qeveria do të synojë miratimin e ndryshimeve me qëllim që vendi të mos shkëputet nga pakuja e integrimit me Shqipërinë në rrugën drejt bashkimit evropian. Kur jemi të opozita shqiptare dhe sidomos të deputetet shqiptar, mendoj se përshkak se më veç jemi duke hyrë edhe në periudën parazgjedhore, ndoshta ata kanë një bindje të caktuar se ndryshimet kushtetuese do të ndodhin pas zgjedhjeve të ardhshme parlamentare dhe kam përshtypje se para përgatisin terenin që këtë ta shfrytëzojnë si kartën kryesore apo si çështjen kryesore me të cilën ata do të godasin kushtimisht në gjatë kampanjes parazgjedhore. Ministri i Financave i Maqedonisë së Veriut, Fatmir Besimi, vlerëson se qytetarët po përfitojnë realisht nga rritja e pagave planifikuar në muajin prill. Duke u përgjigjur ndaj pyetjeve të gazetarëve, Besimi tha se inflacioni po ulet dhe që rritja reale e pagave të jetë e qëndrueshme. Në asnjë moment nuk e kemi thënë se do të bëjmë 100% absorbim të goditjes ekonomike. Maqedonia ishte më e prekura për sa i përket çmimeve në tregun evropian, tha Fatmir Besimi, ministri i Financave i Maqedonisë së Veriut. Fenomeni i migrimit në rajonin e Ballkanit ishte tema e takimit të mbajtur nga Instituti i Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve në Shkup, me pjesëmarrje të studiuesve nga të gjitha hapësirat shqiptare dhe rajoni. Në konferencën shkencore fenomeni i migrimit u trajtua nga aspekti historik dhe bashkohës. Studiuesit theksuan se ky fenomen, i cili në vendet e Ballkanit të kohëve të fundit ka marrë për masa masive, është rezultat i ndikimit të shkaqeve politike, ekonomike, juridike, arsimore dhe kulturore. Rajoni. Bashkimi Evropian ka gati një propozim të ri për asociacionin në komunave me shumicë serbe. Zëdhënës i Bashkimit Evropian për çështjet të politikës së jashtme dhe sigurisë, Peter Stano, konfirmoi për zërin e Amerikës takimin me udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë ditën e njëjtë në Bruksel. Sipas tij, synimi është për të gjetur mënyrat për të zbatuar marrëveshjen në nënshkruar në orë. Ai pranoi se në mesin e propozimeve është përfshirë dhe një projekt modern evropian për statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Takimin e konfirmoi dhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Kosova pranon diskutimet me Serbinë në lidhje me projektin e prezantuar nga emisarët perëndimor në fund të javës kaluar në Prishtinë dhe Beograd. Nga qeveria në Kosovë është pranuar se projekti do të jetë kornizë për bisedimet e mëtejshme me Shtetet e Bashkuara, Gjermaninë, Francën dhe Italinë. Kryeministri i Kosovës dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pritet të takohen veçmas me presidentin e Francës Emmanuel Macron, kryeministren e Italisë Giorgia Meloni, kancelarin e Gjermanisë Olaf Scholz dhe shefin e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell. Me erë dhe presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel informoi anëtarët e Bashkimit Evropian se pjesë e diskutimeve të Eurosummitit të ditës së njëjtë do të jetë edhe Kosova. Një intervistë për Financial Times, kryeministri i Kosovës deklaroi se nëse Serbia nuk dënohet apo nuk i vjen sanksione për sulmin terrorist të Banjskës më 24 shtator, përfundimisht nuk do të ketë dialog. Sipas tij, kjo do të përfundojë në një menaxhim të dështuar të krizave. Aleksandar Vučić pranon se do të takohet me kryeministin Albin Kurti pas 2 ose 3 ditësh. Presidenti i Serbisë tha se është i interesuar për vazhdimin e dialogut, por nuk do të ndryshojnë asgjë nga ato që ka kërkuar. Lideri serb tha se në takimin e Brukselit do të jetë dhe ashtu quajtura peshqe e madhe, që i referohet të dërguarit të posaçëm për dialogun Lajçak, atij të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Escobar dhe tre emisarëve të Gjermanisë, Francës dhe Italisë. Kreu i shtetit tha se nuk pret që fuqitë më dha të ndryshojë mendim ndaj Beogradit zyrtar. Vučić i bëri këto deklarata gjatë një vizite në një qendër spitalore në Liskovc. Policia e Kosovës paralajmëron për një situatë të brishtë dhe delikate në veriun e vendit. Zëvendës drejtori i policisë për veriun në Mitrovicës, Beton Elshani, tha se duke marrë parasysh situatën delikate në të cilën ndodhen, policia nuk mund të përjashtojë asnjë mundësi për ndonjë sulm të mundshëm në veri, por sipas tij policia e Kosovës është e gatshme për çdo rast që mund të ndodhë.
Sekretari i përgjithshëm i NATO-s paralajmëroi rrezikun për përshkallëzim mes Kosovës dhe Serbisë. Jens Stoltenberg tha se është e nevojshme që Prishtina dhe Beogradi të përmbahen nga veprimet që mund të çojnë në përshkallëzim të mëtejshëm dhe të kthehen dialogut nën kujdesin e Bashkimit Evropian. Stoltenberg informoi për përforcimin me disa qindra ushtar nga Italia, Bullgaria, Rumania dhe Britania e Madhe. Ka ende tensione, është një situatë e vështirë, po e monitorojmë me shumë kujdes dhe po rrisim praninë tonë sidomos në veri, deklaroi Stoltenberg. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Shtyhet afati deri më 15 nëntor i censit të popullsisë dhe banesave në Republikën e Shqipërisë. Pasi bërë një vlerësim pozitiv të ecurisë regjistrimit, drejtoresha i Instat, Dhurata Dhuli, njoftoi nevojën për shtyrje të këtij procesi në mënyrë që të përfshihet e gjithë popullsia. Shkaqjet e këtij vendimi lidhen me rikontaktimin më shumë se 3 herë në banesat pa kontakt, refuzimet apo në distancat e larta, si dhe me ndërtimet e reja apo edhe ato të ndërtuara në zonat e prekura nga tërmeti, të cilat janë identifikuar gjatë punës në teren të stafit të Instat. Ajo informoi se rreth 5200 aketues kanë trokitur në përshtëpi dhe kanë mbetur pa numëruar rreth 3% e zonave në të gjithë territorin. Pavarësisht pjesëmarrjes së lartë të qytetarëve në këtë aktivitet, rreth 3% e zonave në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë ende nuk janë numëruar. Për këtë arsye, në disa zona të bashkive të vendit, mbledhja e informacionit në kuadër të censit do të vazhdoj deri në datën 15 nëntor 2023. Dhurata Dhuli tha se ka pasur dhe raste refuzimi nga familjet për plotësimin e censit, ndërsa shtyrje e fatit nuk do të ketë kosto shtesë. Qeveria shqiptare njofton antarësimin në Unionin Ndërkombëtar për Mbrojtjen e Natyrës. Ministri e Turizmit dhe Mjedisit informoi mbi dobin që do të sjellë ky antarësim për vendin. Në siguron shkëmbimin qoftë në vendimarje të kësaj organizatës në nivel botror, por edhe mundësin për shkëmbime përvojash më të mirat në atë që ne tashme kemi përcaktuar si prioritet. Zhvillimin e qëndrushëm në mbrojtjet mjedisit, mbrojtjen e zonave të mbrojtura dhe kthimin e tyre jo vetëm në vlerat të ekosistemit, por sidomos edhe në destinacione turistike natyrore që nësigurojnë një shtrirje të sezonit turistik për tej ati veror, por edhe një shtrirje në teritor. Ishte Mirela Kumbaro, Ministre e Turizmit dhe Mjedisit në Republikën e Shqipërisë. Pas refuzimeve për të marrë pjesë në seancën për masën detyrim paraqitje nga gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ish-kryeministri demokrat Sali Berisha kërkoi mobilizimin e mbështetësve të tij në parti. Në një konferencë për shtyp, ai tha se nuk po e dëmton partinë e tij, por se po e mbron kundër një procesi të shëmtuar politik. Nuk është këtu çështje e sulmit ndaj Sali Berishës. Çështja themelore është se Edi Rama me 2-3 vrasës më pagesë reformave kërkon t'i përdor ato kundër autorit tyre dhe qeveria ka ata, të gjitha vendime kolektive, të gjitha ligje parlamenti, kërkon të nxjerr jashtë funksioni, të delegjitimoj parlamentin si ligjvënës, qeverinë si ligj zbatuese dhe hartuese ligjës dhe vendimesh, dhe të krijoj këtu sundimin e tij me 4-5 vrasës të ligjeve, të kushtetutës, të demokracisë. Madje Berisha thotë se ka mbështetjen e anëtarëve të rithemelimit. Kjo që ndodh është një dëshmi tjetër e radhës e atyre faktorëve që na detyruan të shpallim betejën pa kthim. Tani betejë pa kthim duhet organizohet. Betejë pa kthim kërkon sakrifica. Kërkon sakrifica nga çdo demokrat. Sipas tij asgjë nuk cënon demokracinë e brendshme të Partisë Demokratike pasi ka një mbështetje në rritje. Prokuroria Speciale kundër korrupsionit vendos në sekuestro preventive dhe pasurinë truall prej 5512 metra katror të Artan Gaçit, bashortit të ish ministres Olta Gjaçka. Vendimi vije në bazë të kallëzimit të kryebashkiakut të zgjedhur të Timarës Fredi Beleri. Beleri pretendon se prona shmar përmes vendimeve të falsifikuara, me qëllim që dokumentet të mos tjetërsohen. SPA ka bërë sekuestrimin e tyre, ndërsa prona në emër të Gaçit nuk mund të tjetërsohet. Qeveria shqiptare refuzon të bëhet pjesë e komenteve mbi akuzat e ngritura nga Prokuroria Speciale kundër korrupsionit ndaj ish-kryeministrit demokrat Sali Berisha. Gjatë prezantimit të disa vendimeve të marra në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, ministria Mirela Kumbaro deklaroi se kjo shumicë qeverisëse është e vendosur për të respektuar ndarjen e pushteteve. Siç e keni në emër të qeverisë, mund t'ju konfirmoj që ashtu sikur se sa herë si antar qeverisë jemi pyetur
për gjithë veprimtarin apo vendimarrjet e instancave të drejtësisë të SPAK-ut, por edhe të institucioneve tjera drejtësisë, ne nuk kemi bërë asnjëherë komente, respektojmë ndarjen e pushtetit. Sipas saj, ky qëndrim ka qenë i pandryshueshëm për të gjithë ata persona që janë përballur me sistemin e drejtësisë. Dhe e respektojmë, besoj, më shumë se kushdo tjetër, jo thjesht sepse e kërkon kushtetuta, por sepse ne, kjo qeveri, kjo mazhorancë politike, ka qenë ajo që e ka themeluar, ka punuar, ka luftuar, nëse mund ta përdor dhe këtë folje, që ky sistem i drejtësisë, gjykata e posaçme dhe prokuroria e posaçme të ngrihen, të funksionojnë në kushtet më të mira të mundshme. Bota. Shefi i diplomacisë në Izrael, Eli Cohen, kritikon qëndrimin e mbajtur nga sekretari i përgjithshëm i organizatës së Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres mbi masakrat e 7 tetorit, ku rreth 1400 izraelit u masakruan dhe rreth 220 të tjerë u morën peng. Nuk ka shkak për një masakër të tillë. Tur për të, deklaroi ministri i jashtëm i Izraelit. Sipas tij nuk ka vend për një qasje të balancuar ndaj kësaj masakre, duke vlerësuar se sekretari i përgjithshëm i organizatës së Kombeve të Bashkuara është totalisht i shkëputur nga realiteti në këtë rajon. Reagimi vjen në kuadër të një fushate të ndërmarrë nga diplomatët e Izraelit që kërkojnë dorëgjin e sekretarit të përgjithshëm të organizatës së Kombeve të Bashkuara. Për më tepër, krye diplomati Izraelit refuzon çdo takim me Guterres. Madje Berisha thotë se ka mbështetjen e anëtarëve të rithemelimit. Kjo që ndodh është një dëshmi tjetër e radhës e atyre faktorëve që na detyruan të shpallim betejën pa kthim. Tani betejë pa kthim duhet organizohet. Betejë pa kthim kërkon sakrifica. Kërkon sakrifica nga çdo demokrat. Sipas tij asgjë nuk cënon demokracinë e brendshme të Partisë Demokratike pasi ka një mbështetje në rritje. Prokuroria speciale kundër korrupsionit vendos në sekuestro preventive dhe pasurinë truat prej 5512 m2 të Artan Gaçit, bashortit të ish ministres Olta Gjaçka. Vendimi vjen në bazë të kallëzimit të kryebashkiakut të zgjedhur Timarës Fredi Beleri. Beleri pretendon se prona shmar përmes vendimeve të falsifikuara me qëllim që dokumentet të mos tjetërsohen. SPAK ka bërë sekuestrimin e tyre ndërsa prona në emër të Gaçit nuk mund të tjetërsohet. Shefi i diplomacisë në Izrael, Eli Cohen, kritikon qëndrimin e mbajtur nga sekretari i përgjithshëm i organizatës së Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres mbi masakrat e 7 tetorit, ku rreth 1400 izraelit u masakruan dhe rreth 220 të tjerë u morën peng. Nuk ka shkak për një masakër të tillë. Tur për të, deklaroi ministri i jashtëm i Izraelit. Sipas tij nuk ka vend për një qasje të balancuar ndaj kësaj masakre, duke vlerësuar se sekretari i përgjithshëm i organizatës së Kombeve të Bashkuara është totalisht i shkëputur nga realiteti në këtë rajon. Reagimi vjen në kuadër të një fushate të ndërmarrë nga diplomatët e Izraelit që kërkojnë dorëgjin e sekretarit të përgjithshëm të organizatës së Kombeve të Bashkuara. Për më tepër, krye diplomati i Izraelit refuzon çdo takim me Guterres. Qeveria shqiptare mbështet Izraelin në të drejtën për vetëmbrojtje. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Igli Hasani në fjalimin e mbajtur në Këshillin e Sigurimit në New York kërkoi edhe nga palestinezët të jenë të parat që kundërshtojnë aktet e tmerrit. We profoundly believe that there is a way to ensure the security of Israel and ensure the protection of innocent civilians. Ne besojmë se ekziston një mënyrë për të garantuar sigurinë dhe mbrojtjen e Izraelit. Duhet të marrë çdo mas paraprake për të mos dëmtuar civilët. Hamas i priste që bota të kthehej kundër Izraelit, por ne nuk duhet të mashtrohemi. Shqipëria dënon çdo legjitimim apo glorifikim të sulmeve terroriste. Qëllimi i Hamasit nuk është të mbrojë palestinezët. Veprimet e tyre nuk i përfaqësojnë ata. Palestinezët duhen të jenë të parët që kundërshtojnë aktet e tmerrit. They must be the first to turn against acts of horror, against the unacceptable and the unjustifiable. Krasaj, krye diplomati shqiptar shpreh shqetësimin edhe përballë thirrjeve që vijnë nga narrativa naziste. We are worried by a frightening increase of the level of antisemitism fueled by hatred, by misinformation and disinformation, propelled to very dangerous levels in particular through the social media. Jemi të shqetësuar nga një rritje e frikshme ndjenjave antisemite. Nuk duhet të qëndrojmë indiferent përballë thirrjeve që vijnë nga narrativa naziste. In face of calls and behaviors that come from the Nazi playbooks. Igli Hasani ta se mirëpret lirimin e pengjeve dhe shmangen e prapjes së konfliktit në të gjithë lindjen e mesme. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.